Jemi rikthyer në studio për të bërë një analizë të situatës politike në vend. Me mua është bashkuar politologu, njëkohësisht pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, Roland Lami. Përshëndetje, mirëmëngjes profesor. Mirë se erdhe edhe për 2020 në studion e 7.5-s. Mirë, vim në një vit të ri, por me probleme të mbartura nga 2019-a. Cilat duam duhet të jepet një lloj zgjidhje ose një lloj drejtimi. Kështu shihet. Dhe fatkeqësisht nuk janë probleme sporadike që marrin zgjidhje shpejt. Dhe kërkon pak kohë, por janë probleme strukturore të tipit. Ne kemi një krizë të theksuar në përfaqësimin në parlament dhe në pushtet lokal. Në parlament kemi një parlament legjitim, por s'është përfaqësues dhe funksional. Në pushtet lokal ne kemi ligjërisht funksionaliteti normal të këshillave bashkiake dhe kreut e ekzekutivit kryetarit bashkisë, por janë të përqendruar në shumicën e tyre në një forcë politike. Kemi krizë institucionale që vazhdon dhe do të na shoqërojë edhe në këtë vit ndërmjet institucionit presidentit dhe parlamentit dhe do të mbetet koha që do të marrë ngritje gjykatës kushtetuese për t'i dhënë drejtim çështjes nëse do të shkarkohet zoti Meta apo jo. Kemi krizë institucionale në kuptimin e plasimit të vendeve që janë nevojshme për funksionalitetin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Kemi krizë politike për shkak se opozita dhe majoranca nuk bien dakord mbi mënyrën se si duan të japin një zgjidhje të shpejtë çështjeve të caktuara. Dhe kjo na bën të mendojmë që protestat e 2019 do të vazhdojnë së shpejti nga ana opozitës për skenarin e zgjidhjeve të parakoshme. Kemi krizë besimi nga ana të rinjve, shkalla e lëvizjes mobilitetit jashtë vendit sa vjen dhe rritet dhe nuk është një krizë që mund ta mbyllësh dhe mund ta sfumosh apo mund ta zvoglosh lehtësisht atë. Dhe të gjitha këto janë kriza të cilat kërkojnë kohë dhe e fundit, se më e rëndësishme për fatet e disa njerëzve është dhe kriza që solli tërmeti i 26 nëntorit, i cili është sa humanitar, sa financiar e kështu me radhë. Ku fillon zgjidhja e kësaj krize? Gjithë këtyre krizave që ju përmendët pak më parë, ka një çelës nga ku niset? Apo janë disa çështje të cilat duhet nisin paralelisht? Është vështirë ta mendosh që duhet të ketë një zgjidhje që zgjidh gjitha këto. Jo, nga nis. Sipas opozitës, ka një zgjidhje që janë zgjidhje parakoshme. Por nuk mendoj që zgjidhjet janë e vetmja formë që na zgjidhin të gjitha këto kriza të mëdha. Megjithatë, unë do të thoja që janë disa lajme të mira përpara. Kemi ngritjen e SPAK-ut dhe byros kombëtar të hetimit dhe do të shifet dhe do të pritet nga ata se si do të funksionojnë gjërat, pra do të jetë performanca e tyre në përputhje me pritshmërinë që ka publiku mbi atë çfarë pritet të ndodh. Ka një klimë pozitive nga ana opozitës dhe e qeverisë për të finalizuar ndryshimet e reformës zgjedhore, vjen dhe si pasojë faktorë ndërkombëtar. Dhe paratë që do të hynë si burim donacioni apo kontributesh nga vendet partnere në lidhje me mbylljen e krizës humanitare që krijoi tërmeti, është një para që jep pak gjallëri dhe jep pak ushqim ekonomisë e cila duket se është në tulatje sipër. Këto janë dy tre lajme, nëse do thonim kështu, pozitive që mund të minimizojnë apo mund të mbyllin disa mini kriza, po krizat të mëdha strukturore duan kohë që të marrin zgjidhje. Zgjidhen përmes zgjidhjeve të parakoshme dhe ka nevojë Shqipëria sot për ndryshimin e një kaste politike apo për një alternativë, për përballje alternativash. Po, nëse ne do të analizojmë kush është burimi i krizave, ne lehtësisht mund ta identifikojmë atë që peshën mbar më të madhe ka qeveria. Në këtë rast, me që burimi i këtyre krizave është qeveria, pse jo, mund të ishte edhe një variant zgjedhjet për t'i dhënë një riformatim, restart tjetër qeverisës, e cila kjo qeveri me zhduket i ka ezaruar, i ka konsumuar të gjitha mundësit për të mund të vazhduar deri në mbylljen e mandatit saj. Por në krahun tjetër, unë dhe ti e dim që ne futim në vit zgjedhor, para zgjedhor, 2020, dhe sepse në 2021 kemi zgjedhje,
dhe nuk para ndodh, ne nuk njohim ndonjë rast që të kemi shkuar në zgjedhjet parakoshme kur jemi në prag të zgjedhjeve finale. Kështu që mendoj që më duken pak gjasa që të ndodh skenari që po përgatit opozita mbi zgjedhjet parakoshme. Pasi, mund të jetë një lloj karikimi elektoratit për të bërë gati. Sigurisht, ajo është e nevojshme dhe duhet, dhe ajo duhet bërë sa më mirë të jetë e mundur madje. Dhe kjo ka të bëjë me llogaritë e partive politike, nuk ka të bëjë shumë me interesin ton publik. Por si të thuash, logjika na thon se ne nuk njohim raste kur në një periudhë shumë të afërt të zhvillimit të zgjedhjeve të kemi shkuar në zgjedhje parakoshme. Mendoj që kjo periudhë do të shërbejë më shumë për të karikuar palët, për ta ndezur më shumë tensionin politik, sigurisht, për ta polarizuar më shumë shoqërinë në kuptimin e krave, ku do të pozicionohen, dhe do të kemi një start fillimi fushatë shumë më të shpejtë se ç'kemi pasur herë të tjera. E kuptoj mirë. Ka nevojë Shqipëria për ndryshim të sistemit zgjedhor sepse jemi në një fazë që të po diskutohet shumë, ka qenë edhe lëvizaturi e cila ka dorëzuar në kuvend një propozim të saj për një proporcional kombëtar me lista të hapura. Mendoni se ka nevojë Shqipëria për një ndryshim të sistemit zgjedhor apo dhe ky sistem është i mirë por duhet vullnet? Ne kemi provuar disa sisteme zgjedhore, ndryshe nga shumë vende në rajon që ka një eksperiencë mbi përzgjedhjen e sistemeve shumë më të pakës se ne. Dhe nuk është se na kanë rregulluar parametra që lidhen me përfaqësimin, me leximin e votës, me financimin, me shitblerjen e votës, me deformimin e votës e kështu me radhë. Në këtë kuptim do të thojë që çdo sistem në kontekstin ku vendoset ka avantazhe dhe disavantazhe. Linja e dytë që do thojë është ne mund ta duam një sistem proporcional kombëtar, ne kur flas opinioni publik po marr edhe çik më ngushtë forcat e partitë e vogla politike, por çështja se vendimarrja merret në parlament dhe atje shumicën e kanë dy partitë kryesore. Dhe në llogaritë e tyre nuk rezulton që sistemi proporcional kombëtar është favorizues për ta. Dhe përsa kohë ekziston ky argument dhe bindje, më duket shumë e vështirë që të imponohesh nga poshtë për të detyruar subjektet që kanë në dorë të t'japin okejn ose jo, të ndryshojnë një sistem që është kundra interesave tyre. Kundra interesit të liderit partisë? Edhe liderit, po edhe forcave politike që ata përfaqësojnë. Maksimizojnë sa më shumë vota. Proporcional, lokal, rajonal që ato kanë me listat mbyllur është shumë herë më favorizues për ta dhe diskriminues për partitë e vogla, se që mund të jetë një sistem proporcional kombëtar i cili është favorizues për partitë e vogla, por sfumon shumë mundësinë e profitimit që marrin dy partitë e mëdha nga sistemi proporcional rajonal që kanë tani. Pra e thënë shkurt, mund të ketë nisma të justifikuara ndoshta dhe të argumentuara pse duhen bërë, pse është ky situata, momenti, konteksti dhe çfarë efekte pozitive sjell, por tek e fundit është dhe vendimarrje politike, është vendimarrje kartoni, force, përfaqësimi politik dhe këtë gjë e kanë dorë dy partitë e mëdha. Pra, mendoni se nuk do të ketë ndryshim sistemi, thjesht disa rregullime që mund të bëhen? Unë mendoj, kështu siç janë vendosur aktorë deri tani, dhe me këtë zë të mekur që ka faktorin ndërkombëtar, i cili të paktën publikisht nuk duket se ka ndonjë presion të shtuar për ndryshimin e sistemit zgjedhor, dhe më duket pak e vështirë që të mund të ketë, pasi është një sistemi në vendosin partitë politike lokale këtu, nuk mund të imponohen nga jashtë, normalisht dhe kështu operohet, nuk më duket se ne do të kemi ndryshim sistemi, po do të kemi modifikime, korrigjime në kuptimin e financimit partive, monitorimit medias, ndoshta edhe drejt variantit elektronik të votimit që nuk përjashtohet dhe mënyrës e formulës administrimit zgjedhjeve. Këto shoh 4-5 kolonat bazë të ndryshimit sistemit. Sepse dhe partitë e vogla të cilat deri dje kanë qenë një zë i fortë duke kërkuar ndryshimin e sistemit, ditën e djeshme edhe pas takimit me zotin Basha kanë deklaruar se nëse do të ketë zgjedhje të parakoshme, ata do të pranojnë që të futen edhe me këtë sistem në zgjedhje. Ka edhe kjo një logjikë që lidhet jo thjesht dhe vetëm me fatin e partive të vogla, nëse do flasim shumë teorikisht, po flasim me partitë konkrete, të cilët nga 2008 kur ka ndodhur ndryshimi deri sot që më flasin, janë rrudhur ndjeshëm.
dhe jo pa qëllim kanë përfunduar në listën e kandidatëve të partive kryesore, duke humbur ndoshta dhe identitetin apo duke humbur ndoshta dhe përfaqësimin, nëse do thonim kështu, për shkak se sistemi në një krah, historia e tyre në krah tjetër, mënyra se si kanë ndërtuar strategjinë politike në krah në disa aspekte tjera ka sjellë gjithë të rrudhje dhe e gjykoi pragmatiste qëndrimin e tyre që të reshton pranë partive të mëdha për shkak se kjo jep mundësi bjetesës tyre. Nëse do flasim pastaj për partitë të cilët duan të futen në sistem, kjo është një çështje tjetër të cilët mendojnë që ky sistem sigurisht i penalizon ndjeshëm ata. E kuptoj mirë. Nëse bëjmë një analizë nga viti i shkuar, ku duke nisur nga shkurti dhe duke vazhduar pastaj gjatë gjithë pranverës, opozita ka qenë fort, ka dorëzuar mandatet, ka shkuar në një stil të egër protestash, nuk ka marrë pjesë në zgjedhjet e 30 qershorit duke humbur edhe pushtetin lokal dhe gjatë gjithë kohës refreni që kanë pasur është që ne nuk mund të shkojmë me Edi Ramën në zgjedhje sepse Edi Rama na vjet në zgjedhjet dhe nuk mund pranojmë dot këtë situatë politike. Jemi në pikën sot ku pranojnë që të shkojë në zgjedhje me Edi Ramën, ndoshta edhe pa ndryshuar sistemin. Ishte një vit i humbur për opozitën? Çdo opozitë mendon që duke nisur duke ndjekur një strategji të caktuar do të japë rezultatet e caktuara dhe opozita gjykoi që pavarësisht se çfarë mendon faktori ndërkombëtar dhe pavarësisht nëse është dakord apo jo faktori ndërkombëtar, mjafton që ne të krijojmë një sinergji të brendshme, të sigurojmë një mbështetje së brendshmi dhe dashje pa dashje do të vendosim përballë faktit edhe faktorin ndërkombëtar të na pranoj, kështu siç jemi, por edhe qeverinë që të dorëzohet. Dhe të gjitha aktet që i përmendët, dorëzim mandatesh, mos pjesëmarrje në zgjedhje, protestat vazhdueshme, bën të mundur që kjo strategji të mos jap rezultatet për të cilin ishte ideuar. Dhe në këtë rast, a mund themi që ka qenë një strategji e mirë menduar? Unë gjykoj që jo. Për shkak se nëse ti nga ky objektiv lëviz, edhe elektorati, edhe mbështetësit fillojnë dhe vendosin në pikpyetje se sa dhe si është ideuar kjo strategji dhe çfarë kostosh ka marrë parasysh këtë lloj strategjie. Dhe ky deviacion që ju me drejtë thoni që del ditë të fundit, ku nga varianti do të shkojmë në zgjedhje parakohshme pa Edi Ramën, do të ulim në biseda jo me Edi Ramën kryeministër dhe sot jemi në variantin që mund të shkojmë në zgjedhje edhe me Edi Ramën kryeministër. Po, nuk përmendet më Edi Ramën. Dhe kjo na bën të mendojmë që strategjia e menduar pak radikale nuk ka dhënë efektet që ishte parashikuar. Dhe për këtë opozita do të ketë kostot përkatëse. O themi të çështë që dialogu është. Nuk kemi gjendje të themi sa janë këto kosto dhe çfarë efekti ka, se mund të jenë ndoshta edhe shumë minimale raport me mbështetjen që ka siguruar, por deviacioni ose zhvendosja na tregon që strategjia nuk ka qenë shumë mirë e menduar. Mendon se për një sër krizash që ju përmendët në fillim të bisedës, do të jetë 2020 një vit i ndryshimeve të mëdha në Shqipëri apo do të kalojë si gjithë këto vitet e tjera se kemi në 2018-ën që kishim prisnim rezultate shumë forta nga vettingu dhe nga reforma drejtësi, kaluam në 2019-ën. Në të gjitha rastet prisnim ndryshime të mëdha, po kaluan me kriza të mbarë. Do të shkojë te 2020 ashtu apo do të mos të shkojë? Është mes nesh është për çfarë ndryshimesh të mëdha flasim. Për shembull, flasim për ndryshime që kanë të bëjnë me reforma të mëdha strukturale që përshpejtojnë procedura, standarde, avancime të Shqipërisë apo flasim për ngjarje të mëdha të cilën mund të vinë si pasojë hetimit serioz që mund të marrë spaku ndaj zyrtarëve të rëndësishëm të Shqipërisë, të cilët mbartin në dosjet e tyre shkelje të mëdha dhe abuzime të mëdha ligjore me financimet publike. Nëse kjo do të ndodhë, sigurisht do të jetë një ngjarje e madhe për shkak se nuk ka ndodhur në këto 30 vite që të shohim zyrtar të lartë të rëndësishëm përjashtuar ndonjë rast, zoti Nano apo ndonjë ministër sporadik, por nuk njohim në historinë e shtetit shqiptar grup apo një numër njerëzish të rëndësishëm të cilët mund vendosim para drejtësisë. Nëse kjo ndodh, se spaku do ta bëj këtë gjë. Nëse kjo ndodh dhe siç janë gjasa të ndodh dhe siç janë dhënë garancitë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët e kanë investuar dhe e monitorojnë këtë proces, kjo do ishte një ngjarje e madhe. Nëse do të kemi një
ndjekje apo penalizim apo apo ndoshta edhe gjykim të e krever të rëndësishëm të shtetit shqiptar në këto 30 vite, sigurisht hapë shumë perspektivë që të futen në lojë aktorë të ri, lëvizje të reja, parti të reja. Kjo do të ishte një ngjarje e dytë e madhe. E treta, nëse do të kishim një avancim të spakut dhe një përmbyllje të reformës zgjedhore, unë gjykoj që janë gjasat që vendet anëtare të Këshillit të Evropës, duke marrë konsiderat dhe kriteret që në kanë vendosur, ato 7 kriteret, por edhe si po lëviz konjektura në favor të zjerimit të bashkimit Europian, pra për t'i dhe një loj, Macedonisë Veriut dhe Shqipërisë, mund kemi dhe një hapje negociatës, po dhe kjo të ishte një ngjarje madhe për ne. Dhe fundit, nëse ne do shkonim në një dakordsi ndërmjet aktorëve politikë që do të bëjmë disa reforma të mëdha dhe do shkojmë në zgjedhjet parakoshme, u flem se reforma të mëdha, flas se reformën në drejtësi, plotësimin e vendeve vakante për gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese, po kjo do të ishte një ngjarje tjetër e madhe. Të gjitha këto mbeten aludime, supozime dhe ne nuk kemi gjendje t'i themi. Në kuadrin e shpresës se mund të ndodhin, sepse kanë kaluar shumë vite kështu. Dhe vitet kanë kaluar, ne po thinjemi dhe problemet janë po ato. Dhe nuk kemi as pjesë e familjes madhe europiane, as negociata që janë xhelur, as rezultate nga as. Po, por ndërkohë, në ditët e fundit flitet për një rrezik dhe për një konflikt jo të vogël midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe Iranit, edhe në jo pak raste është dëgjuar apo është diskutuar të përmendet edhe Shqipëria dhe se sa të rrezikuar jemi ne, janë shqiptarët të Shqipëria në gjithë këtë betejë mes këtyre dy fuqive. Kjo do të ishte një çështje që mund të trajtohej shumë me kujdes nga ndonjë ekspert që merret me çështjet e sigurisë apo me raport e marrëdhënie ndërkombëtare që nuk e shohë që të jenë prezente në për studio, më shumë e marrë njerëz që o dëgjojnë për televizion apo lexojnë diçka nëpër gazeta, por ajo çfarë mund të themun modestisë është që nuk më duket që do kemi një avancim agravim të raportit konfliktual ndërmjet Iranit dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Shpeshherë konfliktet vlen nga periodikisht edhe për të konsoliduar establishmentin në vendet përkatëse, edhe për të fituar një lloj mbështetje që për ndonjë skandal apo mungesë bilanci kërkohet që të krijohet një konflikt jashtë për të vendosur vëmendjen. Ngajherë dhe liderët tanë politikë e bëjnë, jo këto për masa, por për masa shumë më të vogla, sepse aq i ke kapacitet dhe mundësitë. Kështu që mendoj që është një konflikt i përkohshëm dhe do mbyllet shpejt. Nuk shoh ndonjë risk apo ndonjë hapësirë për një implikim të vendeve të tjera, qoftë dhe Shqipëria në këtë rast, apo për të një agravim edhe më tej që mund të na çojë drejt një lloj skenari që e kemi parë në Afganistan apo në Irak. Nuk e shoh kështu. Besoj që çështja shpejt do të mbyllet. Po do të varet nga kalkulimet që bëjnë vendet përkatëse. Ne një pyetje të fundit por tashmë si pedagog edhe si në kontakt të vazhdueshëm me të rinjt, sepse ne në Shqipëri jemi mësuar që ndryshimet zakonisht vijnë nga të rinjt ose imponohen nga të rinjt. Në kontakt të përditshëm që keni me të rinjt, me studentët, vihet re një energji e studentëve, një dëshirë për të ndryshuar, një dëshirë për të bërë më të mirën brenda Shqipërisë apo sa po vjen dhe po zbehet kjo dëshirë? Ka një dëshirë të shtuar për të hikur nga ky vend. Në pjesë më të madhe, sondazhet e tregojnë, ka një studim të fundit të Freedom House ku testohet apo pyetet grup mosha 16-30 dhe është shqetësues shkalla e të rinjve të cilët janë të gatshëm të largohen për një perspektivë tjetër. Dhe kjo është për shkak se nuk shohin shpresë apo nuk shohin zgjidhje afatshkurtër. Në krahun tjetër, grupi tjetër i cili mendon që mund të qëndroj këtu, duke parë këtë lloj situate dhe mund të marr nisma apo lëvizje të cilat janë të paparashikueshme. Për shembull, lëvizja studentore e cila ishte për çështjet e arsimit na surprizoi për sa i përket përmasave dhe rezistencës. Nuk është vetëm thjesht çështje që lidhet vetëm arsimin, është dhe i mbledhim brendshëm që të rinjtë nga familjet e tyre akumulojnë nga familja, nga rrethana, nga ambienti, nga shoqëria dhe ajo shpërthen në forma të ndryshme. Nuk pra ashtot mundësia që të kemi edhe lëvizje të ngjashme që vijnë edhe për shkak të kësaj situate ku jemi. Kështu do ta lexoja rrishtimin e të rive në dy këto grupe. I grup që do të hikë është dorëzuar, i grup që shikon mundësinë dhe zgjidhjen këtu ose nuk sheh mundësi hikje dhe sheh vetëm mundësi për të reaguar.
Këto shoh dy leximet para. Ishte shumë kënaqësirë që të mund kënaqësirë kur jam me mua në studio të uroj një ditë sa më të mbarë dhe një 2020 edhe më të mbarë. Ne do të ndahemi këtu së bashku, por sigurisht do të qenë kuela me krenarin, me të ftuarin e tyre VIP, me The Best nga 2019 edhe për këtë javë. Kalofshi një ditë sa më të bukur, do të takojmë nesër në 7:05. Mirupafshim.